Moll. Po, me Greqia ka rezerva sot që flasim të gjetura vetëm 15 milion ton. Ne kemi 200 milion ton. Serbia ka 77 milion ton, ne kemi 200 milion ton. Maqedonia, Kosova, Mali i Zi, Emirat nuk kanë asnjë litër. Dhe e dini sa është rezerva që mund të gjendet, që presupozohet që është, por ne nuk e nxjerrim dot me teknologjinë që kemi. Nga 1 miliard fuçi, ë? Nga 1 miliard fuçi deri në 6 miliard fuçi. Pra ne kemi Potencial. Pra ne kemi sot 200 milion fuçi, 200 milion fuçi gjendje dhe potencialisht nga 1 miliard deri në 6 miliard në varësi të shpimeve që bëhen dhe që mund të Ure, gjenden. mos të të marrim peng kur Të lutem, Jemi Kjo kuvajte, është- jemi kuvajte. Kjo, të lutem, kjo është Shqipëria dhe doni t'u them një fakt tronditës. Ne, vendi që nuk ka zyrtarisht asnjë pohëm shkretëtir, kemi importuar në 10 vitet e fundit bar nga Maqedonia e Veriut. Sa, qa, qa, të lutem? Bar. Kasht, Kasht. kasht. E të mërshme. Verifikoje. Nuk kam pse ta verifikoj se të besoj, Kasht. s'ke pse më gënjen. Kasht si ushqim për bagëtit. Për bagëtit. Po, kemi importuar ne nga Maqedonia e Veriut. S'po them rrushe këto, po kasht. E kupton tani paaftësinë e madhe të gjendjen që mjerimin që e ka kapluar vendin tonë. Dhe unë që mendoja që Sahara.